Ish koordinatori I paktit të stabilitetit për Europën Juglindore Erhard Busek propozon ndarjen e Kosovës dhe njohjen e saj nga Serbia për para hyrjes së vendit në bashkimin Europian. Zgjidhja përfundimtare për rrugdalje nga kjo situatë mund të jetë ndarje e Kosovës, Beogradi dhe Prishtina në thelb janë për këtë ndarje dhe u duhet vetëm të bindin Brukselin që edhe një herë të ndryshojnë kufit, ka deklaruar Busek për gazetën Vjeçernje Novosti. Ai propozon edhe që dialogu ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës të ngrihet sa më parë në një nivel më të lartë politik, ndërsa në fund të këtij procesi të gjendet zgjidhja përfundimtare për të ndalë nga ngërçi. Të gjitha detajet mund të harmonizohen në një lloj Daytoni për Kosovën, ku bashkësia ndërkombëtare para së gjithas SBA dhe Rusia të ishin garant të marrëveshjes theksoi Busek. Ish koordinatori I paktit të stabilitetit nuk është I befasuar nga kërkesa e Gjermanisë që Beogradi dhe Prishtina të nënshkruajnë marrëveshje të fqinjësisë së mirë, pasi vendet e mëdha të BE-s, veçanërisht Gjermania, pritet të vendosin kushte të reja për vendin. Mediat në Beograd raportojnë se qeveria serbe nuk ka ndërmend të hartojë marrëveshje për marrëdhënie të fqinjësisë së mirë me Kosovën. Busek gjithashtu deklaroi se qeveria e re serbe dhe veprimet e saj nuk po shkojnë drejt dyshimeve thelbësore në harmoni me standardet e Bashkimit Evropian.